Ulja e nivelit të varfërisë dhe përmirësimi i shërbimeve për një jetesë sa më dinjitoze do të jetë fokusi i strategjisë kombëtare të mbrojtjes sociale 2024-2030. E publikuar tashmë në fletoren zyrtare, strategjia synon që nëpërmjet reformave që përfshijnë dhe institucionet e qeverisjes vendore, të garantojë paketa mbështetëse apo subvencione për familjet në nevojë. Kështu vlerësimet tregojnë se nevojitet që formula e pikëzimit të ndihmës ekonomike të rishikohet pasi nuk i përgjigjet sa duhet kontekstit ekonomik dhe social, si dhe përse i përket kritereve të kualifikueshmërisë të parashikuara në të. Përdorimi i formulës së pikëzimit ka prodhuar një rezultat të rëndësishëm lidhur me reduktimin e rasteve të përfitimit të padrejtë të ndihmës ekonomike, e cila vlerësohet se duhet të jetë më e lartë në vlerë. Administratorët shoqëror konfirmojnë se ajo ka funksionuar mirë për zonat urbane, por njëkohësisht është evidentuar që ekziston mundësia e përjashtimit për familjet e varfra, veçanërisht në ato rurale, familje me një person dhe ato që kanë në përbërjen e tyre një antar të grupmoshës 50 deri 55 vjeç që hasin mbështirësi për të punësuar.